Më 30 janar 2021, pamfleti publikoi dokumentin zyrtar të kontrollit të lartë të shtetit, lidhur me zhdukjen e 4 kredive të huaja financiare, një prej të cilave marrë nga fondi Abu Dhabi Emiratet e Bashkuara për projektin e bashkisë Tiranë, ndërtimi bulevardit Verior dhe rehabilitimi lumit të Tiranës, fakti që denoncuam është ky. Fondi Abu Dhabi dha kreditim në vlerën 7.367.928.000 lekë të reja ose 57.429.392 euro për bashkin Tiranë me garanci shlyerje nga qeveria si institucione prore e end buxhetor qendror. Investimi do ndahej në dy faza. Në vitet 2015-2016 do përdoreshin 104 milion lek, ndërsa pjesa tjetër për vitet 2017-2029. Mirpo, sipas kontrollit të lartë të shtetit, ky investim rezulton të mos ketë nisur fare. Ndërsa fondi i kredis, 57.429.392 euro, nuk dihet ku ka përfunduar, ndërkohë që deri më 31 dhjetor 2018, vetëm përqindja e detyrimit interesa ishte 832 milion e 19.515 lekë të reja ose 6.721.367 euro. Pas publikimit të kësaj vjedhjeje, pamfleti u sulmua në Facebook e mesazha në redaksi, u kërcënua nga tellallët e Bablokut dhe mercenarët e Lalierit, duke quajtur shpifje. Mirpo dy javë pas publikimit e pranoi vet Babloku me VKM numër 79 datë 10/2/2021. Sipas vendimit, qeveria pranon që ka një kredit të marrë nga fondi Abu Dhabi, të cilën e ka shtyr vetëm me përsëritje në letra, por nuk jep sqarime se ku ka përfunduar kjo kredi me vlerë sa dy buxhete vjetore që qeveria i jep bashkisë Tiranë, ndërsa kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar se kjo kredi e huaj nuk ekziston si vlerë në llogaritë bashkisë as si investim në dosjet e projekteve. Për të fshehur gjurmët e zhdukjes së kësaj kredie nga Lalieri e me leje të Bablokut, ministri Anila Denaj me shkres numër 15723, fraksion 8, protokoll datë 2/12/2020, i kërkoi fondit Abu Dhabi të shtynte afatin e zbatimit të kësaj kredie për arsye se gjoja është vonuar, për arsye që investimi të bëhet me sukses e cilësi. Më 24/12/2020, Kalifa Abdullah Al-Kubaizi, zëvendës drejtori fondit Abu Dhabi, pranon zgjatjen e afatit dhe përsëritjen e kontratës me letra, kuptohet dhe me shtime vazhdim interesash për të cilat qeveria nuk jep asnjë informacion. Sa interes është shtuar mbi interesin 6.7 milion euro që ishte deri më 31 dhjetor 2018, SPAK ka detyrë ta hetojë zbuloj se çfarë është bërë me këtë kredit të fondit Abu Dhabi dhe cila duar e kanë zhdukur, mbasi nuk figuron si investim fizik për bulevardin Verior të Tiranës dhe rehabilitimin e lumit Tirana, por as në librat kontabël dhe llogaritë e bashkisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.